Zbërthimi i aplikacionit koduar SkyChat ka nxjerr zbuluar një sër bisedash ku personazhe të botës së krimit shkëmbenin mesazhe për vrasje dhe krime të tjera edhe me biznesmenë dhe njerëz të ligjit, por në to përfshihen dhe politikanë. Emri i deputetit socialist Arben Doka përmendet në bisedat e kryera mes Behar Bajrit dhe biznesmenit Pëllum Gjoka në planet e tyre për të ekzekutuar Dorian Dulin. Në SMS-ën e shkëmbyer mes tyre ata donin ta zinin në prit në pabesi, por vrasjen nuk donin ta kryeni në Shkodër. E për këtë kishin menduar t'i kërkonin ndihmën e ish deputetit Arben Doka. Behar Bajri i shkruan Pëllum Gjokës që sot është duke ardhur të më takoj Ben Doka, do të flas një herë me të më ndihmoj për Dorin që ta heku në Lezhë. Në Tre Korrik 2020 ora 13:38 Behar Bajri flet me Pëllum Gjokën ku Behari tregon që mbrëm erdhi dhe më takoj Beni, miru ndava, më tha do të ndihmoj për Dorin. Se shkova në Lezhë dhe kam unë baza, më tha. Shkova me Genstafilin dhe me Colin, do të ndihmoj, më tha, unë kam prit me dalti.